Jemi sërish bashkë në studio, tashmë për të folur për një bisedë që madhëmundja ka gjithmonë interes kur flitet për shtëpinë, për arredimin e saj dhe për detajet të caktuara në duke të parëndësishme, por që në të vërtet ka rëndësi shumë të madhe, jo vetëm për pjesën e bukur dhe estetike, por edhe në ndikimin e përditshëm që na jep, siç janë ngjyrat. Vitet e fundit psikologët janë duke i kushtuar rëndësi shumë të madhe ngjyrave që ne na rrethojnë, në fakt edhe nëse nuk jemi të vëmendshëm, mjafton të mendojmë se në institucione të caktuara, për shembull shëndetësore, përgjithsisht përdoren ngjyrat e gjelbër apo bojqelli dhe e gjitha kjo ka një shpjegim, ashtu sikurse edhe një informacion më të madh besoj se kemi tek fëmijët ku preferojnë ngjyrat e ëmbla që të ketë një ndikim të shëndetshëm në zhvillimin por edhe në relaksin e ditës apo të natës së një fëmie. Por sigurisht që në shtëpi nuk janë vetëm fëmijët, jemi të gjithë bashkë dhe të gjithë bashkë jetojmë në ambiente të ndryshme të saj, kështu që duhet të mendojmë më shumë se ç'duhet për ngjyrat që preferojmë të zgjedhim, si në mure, po pse jo edhe në pjesë të tjera të arredimit të shtëpisë. Pra jo vetëm të ngjajnë bukur të kombinojmë me njëra tjetrën, por të na kthehen në shëndet dhe mirëqenie psikologjike. Ndaj për të folur për këtë, un kam kënaqësinë të kem në studio arkitekten Agisa Xhemalajt. Falenderoj që je këtu. Faleminderit juve për ftesën. Kënaqësi të kem përballë për të folur për këtë temë që duket e vogël, por në fakt të gjithë e vrasim mendjen kur duam të ndryshojmë ngjyrën e shtëpisë, kur them ngjyrën e kam fjalën për muret, po pse jo edhe për të prekur detaje të tjera dhe besoj lodhja më e madhe është i kombinojmë ngjyrat bashkë, pa menduar se sa kush është ngjyra që në një dhomë gjumi do përshtatej apo në një kuzhinë do të përshtatej. E vërtet. Në fakt ekziston një fushë e cila quhet psikologjia e ngjyrave, dhe ka të bëjë pikërisht me faktin se sa ndikojnë ngjyrat në jetën tonë. Pra ajo përfshin një fushë shumë të gjerë studimi, sa ndikojnë ato në mirëqenien tonë. Sipas psikologjisë së ngjyrave, mund të themi se ngjyrat të caktuara apo tonalitetet të tyre ndikojnë pikërisht në gjendjen tonë emocionale, ndikojnë në mirëqenien tonë, në përditshmërinë tonë, si të thuash. Ato mbartin, pra tonalitetet të caktuara mbartin një lloj energjie të caktuar, duke ndikuar drejt për drejt në jetën tonë. Prandaj ne duhet jemi shumë të kujdesshëm në momentin që ne jemi duke arreduar shtëpinë ose duke ndryshuar ngjyrat e mureve apo të pareteve, siç thuhen ndryshe në shtëpinë tonë, duhet jemi shumë të kujdesshëm në përzgjedhjen e tyre. Domethënë të jemi të kujdesshëm do të thotë që ka disa ngjyra që do ishte mirë të shmangeshin dhe disa të tjera që nëse do të përdoreshin mund të na ndikonin pozitivisht. Është e vërtet. Në humor, në gjendje emocionale, në gjithçka tonën, sepse normalisht Okej. Jo, ajo që do thosha është që normalisht në rast se ti nuk e gjendje shpirtërore ashtu siç duhet të jetë, normalisht që ty ajo të ndikon gjatë gjithë ditës në të gjitha aktivitetet që ti ke. Kohët e fundit ekziston, siç tham, kjo psikologjia e ngjyrave, fusha e studimit, ku arkitektët dhe interior design mbështeten shumë në projektet e tyre. Pra, domethënë arkitektët e marrin dhe këtë si informacion, pavarësisht se duket si psikologjik më shumë, i duhet. Në momentin që një arkitekt apo një interior designer ka zgjidhur pjesën e ndriçimit, ka zgjidhur pjesën funksionale dhe kalon tek ana estetike, patjetër që kjo është pjesa më e rëndësishme. Është normale që të këshillohet dhe përgjithsisht ndodh kështu në të vërtet në terren për arkitekti e pyet apo arreduesi klientin, le të themi, sikur është ngjyra e preferuar apo që të bën të ndihesh mirë? Po, arkitekti gjithmonë ajo që bën është konsultimi me klientët e tij, normalisht me parasysh çdo lloj kërkese të tyre, por ajo që ai bën është një zgjedhje ndërmjet asaj që duhet bërë dhe ndërmjet asaj që klientët dëshirojnë vërtet. Në fakt, nëse bazohemi te ngjyrat, mund të themi që ngjyrat të caktuara kanë një efekt të caktuar, që do të thotë, ngjyra e bardhë për shembull, dhe bardha është ngjyra që nuk ka moshë, quhet, s'ka kohë. Është një ngjyrë që nuk del asnjëherë nga moda, është e pastër, është fine, elegante, por njëkohësisht është një ngjyrë e cila në ndryshim nga gjitha ngjyrat e tjera bën një përhapje të mrekullueshme të dritës. Një dhomë e lyer ose një paret i lyer me ngjyrën e bardhë jep efektin sikur ambienti është akoma më i madh, sikur ambienti ka më shumë dritë. Pastaj ngjyra e bardhë është edhe diçka tjetër që është lehtësisht adaptueshme në çfarëdo lloj ambienti, edhe përshtatet shumë mirë, domethënë i jep mundësi arkitektit apo qoftë edhe një personi që do të arredoj vetë shtëpinë e tij, i jep mundësinë që të guxojë, pa pasur atë frikën e teprimit të detajeve, se ambienti do të bëhet vizualisht i lodhshëm. Ajo pranon çfarëdo lloj modeli apo ngjyre të modelit të mobiljeve, çfarëdo lloj ngjyre apo modeli të dekorit. Dhe është qëndron për shembull një kombinim perfekt që do të ishte për të krijuar një ambient i cili të ngrehë humorin, një ambient i ngrohtë dhe qetësues, do ishte kombinim
kombinimi të bardhës me drurin, sepse druri është një material i cili është shumë afër natyrës, edhe të sjell shumë atë qetësinë që secili nga ne e gjen në natyrë. Kështu që e bardha me drurin do ishte një kombinim perfekt, i cili duket sikur sjell rregullsi, po njëkohësisht edhe qetësi. Po se nëse kalojmë te ngjyrat e tjera, kemi të zezën, që është e kundërta totalisht e të bardhës. E zeza është një ngjyrë, si të thuash, që tradicionalisht është e lidhur me errësirën. Deri diku arkitektët duhet janë shumë të guximshëm ta përdorin, po edhe njerëzit në përgjithësi në përditshmërinë e tyre. Duhet të jenë shumë të kujdesshëm në momentin që përdorin ngjyrën e zezë në arredim, sepse ambienti bëhet shumë, ngjyra e zezë ka atë iluzionin optik, sikur ambienti është akoma më i vogël dhe ka, nëse e bardha e përhapte në mënyrë të mrekullueshme dritën, e zeza është një nga ngjyrat që e absorbon. Por pavarësisht kësaj, pavarësisht gjithë problemeve, e zeza ka brenda atë misterin edhe stilin. Kështu që kam përshtypjen që nëse luhet bukur me të zezën, nëse luhet bukur dhe me ngjyrën e duhur me të zezën, kam përshtypje që është zgjedhja e dur. Për shembull, e zeza me të kuqen e kombinuar në një ambient banimi bëhet pak agresive, është një kombinim agresiv. Ndërkohë që nëse e zeza kombinohet me goldin, është stil, shik, ambienti është klas, flasim për një ambient klasi. E zeza është gjithmonë një ngjyrë që mund të përdoret në parete, por gjithmonë e kombinuar nga një ngjyrë tjetër, qoftë për shembull e bardhë apo një ngjyrë që i jep dritë edhe e thyen, domethënë një prekje thjesht e lehtë, por që e ka gjithsesi atë kontrastin, por që lexohet pak në ambient. Do guxim shumë të madh, duhet pranohet ose ndonjë shtëpi, ku diun, artisti ndoshta, në fakt janë njerëz me karakter pak të veçantë, sepse në psikologjinë ashtu siç ata e shohin. Po, dhe në psikologjinë e shqiptarit njerëzit janë te bezha dhe te kafja më shumë. Po, e çuditshme. E kam dëgjuar edhe nga arkitektë të tjerë. Prandaj vazhdojmë të mos heqim dorë nga kafja, bezha, nga është shumë e vështirë që nuk e di, ndoshta për shumë vite ne jemi përshtatur me këto lloj ngjyrash. Ose janë të lehta të vijnë në... Janë ngjyra, nuk e di, që në hershmëri janë përdorur gjithmonë nga njerëzit në ambientet e banimit. Por gjithsesi, për shembull, rasti të zezës, po thosha që mund të përdoret për shembull dhe i kombinuar me detaje të tipit një ndriçues apo një kornizë në mur, por që janë të jenë me ngjyra të gjalla, për shembull mund të jetë një kuqe, mund të jetë një mustard. Edhe prapë është një kombinim interesant. Nëse do kalonim tek e kuqja për shembull është ngjyra e pasionit që quhet ndryshe, por flasim pasione të mira dhe të këqija. Dhe është një ngjyrë e cila ndikon drejt për drejt në sistemin nervor. Dhe është një ngjyrë që duhet shmangur absolutisht nga ambientet e dhomave të gjumit, nga ambientet ku njerëzit kërkojnë më tepër të relaksohen. Në fakt edhe për kuzhinën kam lexuar për të kuqen, që nuk rekomandohet sepse ndikon oreks. Po, është e vërtetë. Nuk e di nëse... Jo, e kuqja ta shton oreksin. Okej, pas kam fiksuar të kundërtën. E kuqja shton oreksin, ndërsa e zeza dhe bluja nuk rekomandohen, sepse ta ulin oreksin, ta heqin oreksin. Në fakt, ajo që sugjerohet në ambientet e dhomave, në ambientet e ngrënjes, edhe në ambientin e ndënjes zakonisht në pjesën e soggiornos, është portokallia, sepse portokallia hyn tek, pavarësisht se hyn te ngjyrat e forta, te ngjyrat e ndezura apo incandescente, tonet e lehta të portokallisë ulin, ose më si të thuash, qetësojnë frymarrjen, ndikojnë mirë në oreks, edhe ndikojnë mirë njëkohësisht edhe në tretje. Edhe ky është, zakonisht ngjyra portokalli ose tonet e lehta të portokallisë sugjerojnë në ambientet ku mblidhen zakonisht njerëzit e një familjeje, në një soggiorno apo në një ambient ngrënie. Gjithashtu është sekret që arkitektët e përdorin edhe në ambientet e lokaleve, kryesisht portokallin për arsyen e shtimit të oreksit edhe të tretjes. Klientët do porosisi edhe një pjatë të dytë, të tretë. Nëse i besojmë këtyre, pse jo? Kurse e kuqja është më tepër e përshtatshme për tipat ekstrovert, kryesisht për personat ekstrovert, sepse ajo ka një lloj energjie dhe ngrohtësie që është karakteristike ideale për këta persona. Që i mungon. Tamam. Pastaj është ngjyra e verdhë, që është si të thuash hyn tek energjia diellore, por tonet e lehta të verdhës, sepse të ndezurat janë shumë të forta dhe ndoshta janë shumë të lodhshme për një ambient banimi. Kjo nxit punën cerebrale të trurit si ngjyrë dhe sugjerohet kryesisht në ambientet ku do studiohet,
në ambientet, sërisht është e sugjerueshme në ambientet e banimit, në soggiorno apo në ambientin e ngrënjes, sepse hyn edhe tek ngjyrat qetësuese përveç më ka efektin përveç të parit që tham edhe efektin e dytë qetësues. Gjatë kohës që ne flasim jemi duke parë edhe disa video gjithashtu edhe foto të momentit të lyerjes së shtëpisë, që është një moment i bukur kur duhet t'i jepet një rifreskim shtëpisë, duke lënë mënjana të pjesën e punëve që zonjat e dinë shumë mirë, po që kur mbaron gjithçka, shtëpia merr një tjetër fytyrë dhe është bukur për ta shijuar. Dhe ma do mendja që akoma edhe më shumë rëndësi kësaj pjesës së psikologjisë së ngjyrave i kushtojnë ata që vërtet kalojnë kohë në shtëpi. E vërtet, që e duan edhe e shijojnë atë momentin e qëndrimit, apo të gatimit, apo të leximit, të parit televizor, të qëndruarit me fëmijët, dhe në fakt tek fëmijët do doja të ndalonim sërish, sepse edhe këtu ma do mendja që duhet ketë këshilla apo sugjerime për te rozës dhe blus. Po. Në fakt, roza dhe bluja janë ngjyrat bazë, si të thuash, që përdoren në ambientet e fëmijëve. Roza ka atë efektin që është e ëmbël, është shumë femërore si ngjyrë, ndoshta përdoret pak edhe te stili vintage, që është patjetër domethënë shumë e sugjerueshme në atë lloj stili, ndërkohë është edhe shumë fine, shumë elegante si ngjyrë dhe të sjell pak element të kaluarës, të kujton pak të kaluarën. Tonet e lehta, domethënë të rozës, sërish janë të sugjerueshme në dhomat e fëmijëve. Për çunat, kjo është për pjesën e gocave. Për çunat është e sugjeruar boqelja, siç tham, sugjerohet ngjyra boqelli. Ajo, si të thuash, është një ngjyrë e cila qëndron mirë me të bardhën, që ka një përshtatje të mrekullueshme, është me drurin, që ka sërish një përshtatje të mrekullueshme edhe me drurin. Dhe është një ngjyrë e cila sjell një dozë pozitiviteti, përveç kësaj përdoret në ambiente dinamike, si të thuash, në ambientet më kryesisht për moshat e reja, siç tham, për fëmijë, për adoleshent, në këtë lloj moshas, por këto janë ngjyrat bazë që përdoren zakonisht, sepse lejlaja është një ngjyrë, jo lejlaja e fortë, po viola e lehtë është një ngjyrë që gjithashtu sugjerohet. Ajo është një kombinim i blus edhe i të kuqes, dhe tonet e lehta të saj janë shumë bukur. Po, domethënë uthulla e lehtë ose viola janë ngjyra shumë të këndshme që kohët e fundit përdoren shumë në ambientet e kryesisht në ambientet e fjetjes, qofshin edhe në dhomat matrimoniale për fëmijët. Domethënë e kombinuar me mobilet e bardha, viola është një ambient shumë i ngrohtë dhe njëkohësisht shumë elegant. Gjithashtu përdoret jeshilja e lehtë, është si një ngjyrë e freskët, një ngjyrë që është shumë afër natyrës, por e kombinuar sërish me drurin është perfekte për një ambient fjetje, qoftë kjo edhe për fëmijët. Edhe për fëmijët. E në fakt këtë po mendoja që mendja është përdorur shumë vitet e fundit tek dhomat e fëmijëve, që do të thotë duket edhe një tendencë e prindërve edhe për të larguar pak, pse jo edhe me këshillat që edhe psikologët kanë dhënë vitet e fundit. Pra jo domosdoshmërisht fëmijët duhet i orientojmë drejt dy ngjyrave dhe dy skajeve dhe të mos lëvizin absolutisht nga njëra tjetra, sepse në fund të fundit ngjyrat janë për të gjitha, po jo, pavarësisht nëse është blu apo është rozë, nëse kombinohet bukur. Pastaj mjafton që njeriu të ndihet mirë. Të ndihet mirë, ajo është shumë e rëndësishme. Dhe kjo është e rëndësishme, sepse në fund të fundit nuk ka kënaqësi më të madhe apo satisfaksion më të madh se në momentin që ti ke mbaruar shpinë dhe pastaj vazhdimësia është shumë e kënaqshme. Një pyetje të fundit kam, nëse ne në përditshmëri të paktën në pjesën e garderobës, e dim që ku diun këpucët kombinohen gjithmonë me çantën, ose le të themi është kombinim më i thjeshtë i mundshëm pavarësisht se çfarë kemi veshur. Ngjyrat e murave të shtëpisë kanë ndonjë sekret që duhen kombinuar me çfarë? Në përgjithësi, muret kombinohen me pjesën e mobiljeve dhe me pjesën e dekorit, por ajo që ne duhet kemi parasysh është së pari cilin nga ambientet e banimit ne do vendosim të lyejmë. Sepse normalisht, siç tham dhe më përpara me ngjyrat, domethënë ndryshe sugjerohet një ngjyrë për një ambient ndënje, ndryshe sugjerohet për një ambient fjetje. E rëndësishme është edhe pjesa e karakterit të njerëzve, sepse tham që për shembull për personat ekstrovert është më shumë që sugjerohet e kuqja, për personat që janë tipa më të tërhequr sugjerohet normalisht një ngjyra më të lehta. E dyta është sipërfaqja që kjo ngjyrë do lyhet. Domethënë, është e madhe apo është e vogël. E dyta, kontrasti që ajo duhet krijoj me mobiljen, sasia e dritës që mund të ketë në dhomë, që është prapë e rëndësishme, lartësia që mund të ketë dhoma apo shtëpia, prapë sërish është e rëndësishme. Pra janë disa element që nëse ne i mbledhim, janë ato që do të na orientojnë që të bëjmë zgjedhjen e duhur.
Mirë, kemi edhe një këshill të fundit apo ndonjë sugjerim për ata që janë duke bërë plane? E vetmja këshill është të kem kujdes me sidomos me ngjyrat e forta në ambientet e mbyllura apo të vogla, sepse krijojnë gjithmonë atë iluzionin optik sikur ambienti është akoma më i vogël. Në ambientet e ulta prap janë absolutisht jo të këshillueshme. Që ne përgjithsisht i kemi, nuk është se kemi apartamente me lartësi shumë të madhe. Jo, janë standarde, kështu që janë standarde. Kështu që dhe gjitha ato që ne tham më sipër, mendoj se janë këshillat të cilat duhet i marrim parasysh. Falenderoj shumë për të gjitha informacionet që ndave me ne dhe për kohën. Faleminderit juve për ftesën. Faleminderit ju. Mirë, ne do të ndahemi këtu për këtë të premte, sepse kemi përpara fundjavën, ju tham që nesër starton Alpazar, kështu që keni një mundësi shumë të mirë për të shijuar mbrëmjen dhe çdo të shtunë në vijim, meqense sezoni vetëm tani nis, por do të ketë goxha i gjatësi në vijim, por jo vetëm kaq, nëse do të shihoni paraditet apo pasditen më herët, ka shfaqje për fëmijë gjatorëve të para të ditës, por natyrisht edhe për të rritur dhe pikërisht këtu do të fokusohemi për t'ju sjellë një sugjerim se çfarë mund të ndiqni në teatr. Ndërkohë unë ju uroj një fundjavë sa më të bukur duke kujtuar të hënën për të parë sërish bashkë. Mirupafshim.